Mirëmbrëma të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve në Klan Maqedoni. Gjykatës i procedurës para prake në gjykatën themelore penale në Shkup, mbrëm von u a ka caktuar masën e kujdesit 4 personave të dyshuar për rrezikim të sigurisë së komunikacionit ajror, lidhur me sulmin e MNAF dhe jo paraburgim, si që kërkoi Prokuroria Publike. Në mesin e këtyre personave është edhe Bekim Neziri, ish minister këshiltar aktuali drejtorit të MNAF, si dhe kryetari BDI-s në Çajir. Prokurori kompetent paralajmëroi ankimim të rastit. Gjykata penale në Shkup nuk ka pranuar propozimin e prokurorisë publike për personat e dyshuar për sulmin në MNAF, megjithse Prokuroria Themelore Publike kishte kërkuar mas para burgimi për 4 të dyshuarit, gjykatësi i procedurës paraprake ka caktuar mas më të lehtë kujdesi. Ajmbrëm Vonua ka caktuar masën e kujdesit 4 personave të dyshuar për rrezikim të sigurisë së trafikut ajror. Në mesin e këtyre personave është edhe Bekim Neziri, ish minister këshilltar aktual i drejtorit të MNAF dhe kryetar i degës së BDI-s në Çajir. Gjykatës i procedurës para prake në gjykatën themelore penale Shkup, duke vepruar si pas propozimit të prokurorit publik për përcaktimin e masës e paraburgimit kundër 4 personave, të cilët mbrëm u sollën në gjykat, të gjyqësuar për veprën penale rrezikimi sigurisë së trafikut ajror nga neni 303, paragrafi 2, në lidhje me neni 22 nga kodi penal. Pasi ka dëgjuar prokurorin dhe të dyshuarit në lidhje me propozimin, solli vendimin me të cilin e të gjithë 4 personave u caktohen masa kujdesi. Sipas vendimit të gjyqtarit të procedurës paraprake, 4 të dyshuarve u ndalohet të udhtojnë jashtë shtetit duke u marrë dokumentet e udhëtimit dhe duhet të paraqiten në oraret e caktuara tek personi zyrtar për katës. Megjithatë, Prokuroria Themelore Publike nuk është e kënaqur me këtë vendim të gjykatës. Nga kjo prokurori konfirmuan për Klan Maqedoni se prokurori publik do të ankimoj këtë vendim. Prokurori publik gjatë ditës së sotme do të paraqesë ankesë kundër vendimit të gjyqtarit të procedurës paraprake nga Gjykata Themelore Penale Shkup, me të cilin u refuzua propozimi për caktimin e masës së paraburgimit për 4 të dyshuarit për veprën penale, rrezikimi sigurisë së trafikut ajror dhe ndaj tyre u caktua masa kujdesi. Prokurori kompetente arsyeton të kërkesën për paraburgim për shkak të rrezikut të ndikimit tek dëshmitarët dhe hetimet, si dhe për ekzistimin e shkaqeve të dyshimit për arratisje. Edhe gjatë ditës së sotme kanë vazhduar reagimet dhe akuzat e partive të Bllokut Maqedonas, lidhur me skandalin në MNAF. Në shënjestër të kritikave vazhdon të jetë BDI-a. Ky koalicion jo evropian do të përgjigjet në mënyrë evropiane, thon nga VMRO DPMNE-a, duke u zotuar se pas ndryshimit të pushtetit, një nga vendimet e para do të jetë që të gjithë të implikuarit në skandalin në MNAF pa përjashtime do të përgjigjen para ligjit. VMRO DPMNE ka quajtur skandaloze edhe vendimin e gjykatës që të implikuarve u ka caktuar mas kujdesi e jo para burgim. Thonë se bëhet fjalë për një skandal me përmasa ndërkombëtare që ka cënuar sigurinë e udhëtarve dhe linjave ajrore. Kako shtu doznavame, neoficialno, vo momentet në nasilni otupët, jo zyrtarisht merret vesh se gjatë momentit të ndërhyrjes së dhunshme në qiellin Maqedonas ka pasur rreth 40 avion, kurse dy prej tyre, njëri nga një aviokompani serioze, kanë qarkulluar mbi Shkup dhe kanë pritur leje aterimi. Gjatë ditës ka pasur edhe dy aterime të avionëve të NATO-s. Që tragjedia të jetë më e madhe në ndërhyrjen e dhunshme ka marrë pjesë edhe vetë sigurimi që ka për detyrë ta mbrojë objektin. Kanë reaguar edhe nga Levica, partia e Apasievit. BDI-n e quan parti kriminale, LSDM-n totalisht në nështruar ndaj integristëve, kurse VMRO DPMNE-a si pas tyre, po hesht si partner para pra koalicioni i BDI-s. Kuadrot e të ashtu quajturit front evropian të LSDM-s dhe BDI-s kanë për qëllim të vazhdojnë sundimin në këtë monir. Përkundër numrit të madh të zyrtarve policor, objekti strategjik i kontrollit të pluturimeve sigurohet përmes agjencisë private, e cila sikurse e gjithë kjo industri bazohet në lidhjet me partitë politike. Gjykata u nënshtrua ndaj presioneve të BDI-s dhe nuk caktoi paraburgim për dhunuesit e BDI-s, thon nga Lidhja Demokratike e Pavle Trajanovit. Nëse për këtë vepër penale nuk ka paraburgim për dhunuesit që mund ta përsërisin veprën, të ndikojnë tek dëshmitarët ose të arratisin nga vendi, të gjithë kanë pasaporta dhe dokumente identifikimi, sikurse 4 tërqier që janë të pakapshëm, atëherë nuk e dim se çfarë duhet të ndodhë që të nisë funksionimi institucioneve shtetërore.
Për incidentin në MNAF kanë reaguar edhe nga BDI-a, nga partia e Ali Ahmetit ton se Bashkimi Demokratik për Integrim dënon me vendosshmëri çdo formë të dhunës dhe se siguria e të gjithë qytetarëve është thelbësore. Sipas integristëve, incidenti që tentohet të mvishet padrejtësisht BDI-s është rezultat i marrëdhënieve të cënuara dhe rënduara midis kolegëve në një mjedis pune dhe nuk ka asnjë lidhje të vetme me çështje politike, e aq më pak me BDI-n. Nuk kanë munguar reagimet edhe të opozitës shqiptare. Lëvizja Besa kërkon shkarkimin nga funksionet partijake të BDI-s për të implikuarit në këtë rast. Pasi dhuna e ushtarve të BDI-s të ushequr nga Bekim Neziri, në MNAF shkatroi imazhin e shtetit përpara ndërkombëtarve dhe mund të vendoste vendin tonë në një izolim të plot ndërkombëtar. Edhe njëherë i bëjmë thirrje BDI-s që urgjentisht të shkarkoj Bekim Neziri nga çdo pozitë partijake dhe të kërkoj largimin e tij nga pozita e këshilltarit të drejtorit në MNAF. Po ashtu, urgjentisht të kërkoj edhe shkarkimin e dy drejtorëve tjerë, Fahrudin Hamidin dhe Hasim Dearin. Nëse nuk e bën këtë, atëherë BDI ja vendos vulën vetvete si organizat e funksionarëve kriminal që shkaktojnë dhunë dhe për interesat e tyre janë në gjendje të shkatrojnë edhe institucionet ndërkombëtare. Gjykata penale konfirmoi për Klan Maqedonisë se tashmë është shpallur fletares ndërkombëtar për ish-zëvendës drejtorin e drejtorisë për të ardhurat publike, Ismet Guri nga radhët e BDI-s. Kuri është aratisur nga aresti shtëpiak dhe nuk është i qasshëm për organet e rendit. Ai është lëshuar në arrest shtëpiak përkohësisht për shkaqe shëndetësore. Gjykata themelore penale Shkup ka shpallur fletares ndërkombëtar për ish-zëvendës drejtorin e drejtorisë për të ardhurat publike Ismet Guri, konfirmuan për Klan Maqedoninë nga kjo gjykat. Guri, i cili është lëshuar në arrest shtëpiak, është aratisur dhe nuk është i qasshëm për organet e rendit. Gjykata e liroi atë nga mbajtja e dënimit me burg dhe përkohësisht ja zëvendësoi mbajtjen e dënimit me arrest shtëpiak për shkak të marrjes së terapisë së rregullt për problemet shëndetësore që ka pasur. Guri është në mesin e 15 personave të përfshirë në rastin për evazion fiskal në mesin e të cileve ka edhe biznesmen dhe inspektor nga drejtoria për të ardhurat publike dhe ngarkohen për më shumë vepra penale si evazion fiskal, bashkim kriminal dhe larje parash. Ajo është po ashtu i akuzuar edhe në rastin Titanic 3. Gjykata penale në korrik të vitit të kaluar dënoi Gurin dhe Ejup Alimin po ashtu nga BDI me 3 vjet e 6 muaj burg në rastin Titanic 3. Ata u akuzuan në vitin 2017 për kryerje të veprës penale shkatrim të materialit zgjedhur dhe akuzohen se në zgjedhjet lokale të vitit 2013 kanë ndryshuar një pjesë të të dhënave për votimin në Çajir. Ndotja e ajrit në Shkup po kthehet në një problem për qytetarët. Cilësia e ajrit bie ndjeshëm në kryeqytetin e Maqedonisë së Veriut, veçanërisht gjatë muajve të ftohtë të dimrit. Shkupi është mbuluar nga smogu i dendur. Sipas dhënave të cilësisë së ajrit, kryeqyteti i Maqedonisë së Veriut është renditur si qyteti më i ndotur në Europë. Ajri në Shkup si çdo vit është katastrofë. Tani jemi në periudhën e dimrit kur kemi edhe ndotjen më të madhe. Ne ndodhemi në të njëjtën situatë çdo vit, ku nuk kemi masa reale për zgjidhjen e problemit dhe shpesh dëgjojmë justifikime nga ato që janë në detyrë për të ndryshuar dhe zgjidhur këtë çështje. Industria e rënë dhe termocentralet e qymyrit janë shkaktarët kryesorë të ndotjes së ajrit në Maqedoninë e Veriut. Megjithatë, situata gjatë muajve të dimrit përkeqësohet për shkak të përdorimit të sobave të drurit dhe makinave që rritet gjatë muajve të ftohtë. Autoritetet në Maqedoninë e Veriut kanë punuar për vite me radhë për të braktisur qymyrin, por planet u vonua në vitin 2021, kur Europa u përball me një krizë energjetike për shkak të luftës në Ukrainë, dhe Shkupi u desh të rihapte termocentralin me qymyr në fshatin Oslomej për të reduktuar importet energjisë elektrike. Besimtarët ortodoks janë në prag të festës së madhe të Krishtlindjeve. Një ditë para kësaj feste është shënuar buzmi. Janë organizuar aktivitete të ndryshme në për shumë qytete të vendit.
Besimtarët ortodoks kremtojnë buzmin, drejt fundit që janë përgatitjet të shtëpive dhe ushqimeve për festën e madhe të Krishtlindjes. Sipas besimit, besimtarët me buzmin në shtëpi sjellin fatin, shëndetin dhe mirëqenien. Me moton ndjeje gëzimin edhe këtë vit në mënyrë tradicionale. Janë mbajtur karavanet e buzmit. Kremtime ka pasur në shumë qytete të vendit. Ndërkohë, parakishës kryesore Shën Klimenti i Ohrit në Shkup, sot është mbajtur shënimi qendror i buzmit. Këtë vit kumbar është Bozhidar Jankovski, kurse dolitari, aktori Anastas Tanovski. Janë dërguar mesazhe për t'i pranuar mirësitë dhe vestet e mira, kurse për qytetarët ndërkret më shumë shëndet, fat, dritë dhe ngrohtësi. Festën e madhe të Krishtlindjeve ortodokse e ka uruar presidenti Stevo Pendarovski. Këtë vit e Krishtlindjet festohen në kohë të pasigurisë, frikës dhe vuajtjeve njerëzore të shkaktuara nga luftrat, krizat dhe padrejtësitë sociale. Si komuniteti besimtarve, kisha është e ftuar aktivisht të merë pjesë në ripërtërirjen e shpresës, me solidaritet për kategoritë më të sënueshme, me angazhim për drejtësitë sociale, me integritet personal, me respekt për dallimet. Kisha dhe besimtarët mund të kontribuojnë për të ripërtërir besimin dhe mirësinë në adeun tonë të Përbashkët Maqedonas. Krishtlindjet i ka uruar edhe sekretari i përgjithshëm i LSDM-s, Mile Zacevic. Božića iskrata na dobrite dela. Krishtlindja është shkëndija e veprave të mira, simbol i lindjes së shpresës së re, shpresa që sjell viti paranesh letë që të nxitje për të bërë vepra të mira dhe ta shfrytëzojmë momentin e mundësisë së re historike. Në vitin e vendimeve të mëdha dhe të rëndësishme të jemi bartës të kapitullit të ri në historinë e shtetit Maqedonas, kapitull që do të thotë shtet evropian i qytetarëve të barabartë, që do të ketë më shumë për të gjithë. Kryetari i VMRO Pomanes Kristian Mickovski, përmes një statusi në Facebook dhe fotografive të shpërndara, ka njoftuar se gjatë ditës kanë vizituar disa familje dhe u kanë dhëruar gjësende të nevojshme në vigjilje të Krishtlindjeve ortodokse. Të ndajmë kujdes dhe pa ngrohtësi dhe të kujtojmë njerëzit që kanë nevojë në praktikë Krishtlindjeve, ka shkruar Mickovski në Facebook. Një host të politikës në Prishtinë kritikojnë qeverin Kurti se ka dështuar në diplomaci. Ata e quajnë të papranueshme që Kosova është ende e sankcionuar nga BE-ja dhe vendi ka humbur respektin ndërkombëtarëve. Ndonë se situata në veri është qetësuar, Kosova mbetet në sankcionet e Bashkimit Evropian dhe kjo për njësit e çështjeve politike në Prishtinë është e papranueshme dhe fajsojnë për këtë situatë qeverin Kurti. Kosova është një vend nën sankcione nga Bashkimi Evropian. Kosova është i vetmi vend, duke përjashtu Rusinë dhe Bielorusinë, e cila në kontinentin evropian nuk ka status të kandidatit zyrtar për dallim për vendeve tjera. Sipas ish ambasadorëve, Kosova ka humbur respektin e partnerëve ndërkombëtar. Politika jashtë në Kosovës është më e dobët, është më e pa respektuar dhe pa vizion, pa strategji dhe në krahasim me atë politikë që është në vitet 90-ta, kur s'kemi pas fare, kur s'kemi qenë fare shtet, jemi shumë adopt. Duhet të vazhdimisht të ndërtojmë mbi këto raporte dhe të jemi serioz në qasin tonë edhe në raport me aleatët tanë. Gjatë vitit që lam pas, politika e jashtë me Kosovës u përqëndrua tek procesi dialogut, ndonse pati disa takime me Beogradin, nuk pati ndonjë rezultat konkret dhe shumë çështje mbeten të hapura, si çështja e ai asociacionit. Banorët e bajnicës e epërme dhe të poshtme të Gostivarit, për të katërtën herë dolën për të shprehur pakënaqësinë e tyre, siç thonë, lidhur me eksplorimin e jashtëligjshëm të tokës pjellore. Ata pretendojnë se toka u merret për logjistik. Ne protiv korridorit që pomenova, patot ne jesme protiv. Ne nuk jemi kundër korridorit 8 ku kalon rruga, por ato thonë logjistik. Logjistika ka kuptim të gjerë. Çfarë është logjistika? Si? Pas një plan. Kërkojnë që në dokumentacionin e pronës nëse ka projekt për këtë çështje. Nuk ka. Nga rrugës shtetërore nuk kanë.
topin ja edhin njëri tjetrit dhe askush nuk merr përgjegjësi. Ne u mblodhëm këtu edhe një herë në mënyrë paqësore, por kjo do të vazhdojë derisa nuk ulemi e të na thonë se si është puna. Ne jetojmë nga kjo tokë, nuk jemi qytetarë të kategorisë së dytë në rajonin e Gostivarit. Problemi do të ketë edhe në Debresh, edhe ata do të na bashkangjiten. Debreshi, fshatrat përreth Zdunja bëjnë punë mizerie. Dëgjoj se kanë saktuar çmimin 400 denar për metër katror në fushën e Zdunjës. Nuk e di se çfarë mendon shteti të bëj. Ne banorët e banjisës së poshme dhe të epërme do të vazhdojmë me këtë. Na dëgjojnë në kompetentët dhe u bëjmë me dije se ne tani nisim me mbjelljet, do t'i lëvrojmë arat dhe nuk do të lejojmë që Bechtel dhe Enka të afrohet në arat tona. Pas festave të fund vitit, mërgjimtarët vazhdojnë të kthehen nëpër vendet e Europës. Kjo fundjavë llogaritet si periudha më e frekuentuar e largimit të mërgjimtarëve nga vendlindja e tyre. Klan Maqedoni qëndroi në stacionin e autobuseve në Tetov. Festat e fundvitit dhe ardhja e mërgjimtarëve gjallëruan qytetet e vendit dhe padyshim se pati edhe impakt ekonomik për bizneset. Pamjet që po shihni janë nga stacioni autobusve në Tetov, me 10 autobus janë gati për të çuar mërgjimtarët në për vendet e ndryshme të Evropës. Me përfundimin e pushimeve tashmë mërgjimtarët kthehen në vendet e tyre të punës, duke bartur me vete valigjet, por edhe kujtimet nga pushimet e fundvitit dhe fillim vitit. E bol merë kemi ka përta. Shumë, ma merë sa konë, ka pak problema, ma nuk qaqë tragike. Po me në ka pëlqen kejta ma... Shumë, ma e nuk. Ma merë si vendlidhe, s'ka si banë. S'ka gjonë që s'pëlqen vendlidhe. Jetë regullë është. Por kishte edhe të tilë që rruga e kthimit u ishte shëndruar në makt të vërtet. Ma merë, më vish të të vish. Ua, jënë tu i marë së lekët edhe kur zhonë, a thotë, ka problem aeroporti, a s'ka, këtë këmi ndetë deri në ora 3 mëngjesit edhe thënë, hajë shko një shpejt. Jo sëllë anës majonis, po, edhe tonë të rëndë Kosovës, anës, është shumë rëndin qëtër për besë edhe e zvinë edhe malit vishë në vëndin tje. Të tjerët nuk janë të knaqur me funksionimin e sistemit në vendet e tyre dhe me mungesën e disiplinës. Druajnë për të ardhmen e fëmijëve të tyre në vendlindje. Tutene është katrahu që vetë njerëzit e bëjnë këtë problematikë. Politika dhe vetëm politika këtë probleme e bëjnë, që njerëzit marrin dhe masovikisht hikin ka këtu. Me dëvërte e këtu është shumë rëndë për fëmijët tanë. Kur ne se ne gjejmë vetin këtu, ku kam betë ma për fëmijët tanë. Mërgjimtarët kanë edhe disa porosi për autoritetet e komunave, por edhe atyre në nivel qendror, thonë se meritojnë pak më tepër respekt dhe duan që të mos maltretohen kur vinë për pushime. Por saj, qëko të gjithoj ke 100% masa trepta, ne ti haroje se rena i ka. Rena, 100%. Ska masa trepta, qim se policit nalën, zban kur gjanë, ska kur gjanë. Pastrojnë më shumë, shtetit t'i drejtojnë, t'i baje këtë në vend t'i vene. Po du të vëthuve, shtu me në dhejbe se pak t'i qëllin sëmoj se ne kur vëjmë, qëto ato leke, qëto u jargjëmë, nuk jargjëmë a gjenë, edhe problemin apoj. Me trafikun nuk jenë t'knashët, me rrugët e, ne në përshatra rrugët e kemi shumë prishta. Përësia, jo anë është pare këtë kua që i mëna ma tretojnë rrugës, edhe në për uthime. Pavarësisht sfidave gjatë ardhjes dhe largimin nga vendlindja, mërgjimtare duke se po shfrizojnë çdo mundësi për të vizituar vendet e tyre të origjinës, ashtu do të jetë edhe gjatë sezonit të verës. Ne u dëshirojmë rrugë të mbarë dhe sërish të kthehen pranë të afërmeve të tyre në vendlindje. Autoritetet e vendit kanë vazhduar me aksionet kundër migrantëve të jashtëligjshëm. Kapën 11 prej në 3 kamion me targa të Polonisë. Dy raste janë zbuluar nga ana ekipeve mobile të sektorit për kontroll dhe hetime të dy automjeteve transportuese me targa të Polonisë në vendkalimin kufitar Bogorodic më 4 janar dhe më 5 janar herët në mëngjes. Në të dy rastet, migrantët janë zbuluar në hapësirën e gjysmë rimorkjove gjatë kontrollit me skaner mobil.
Rasti i tretë është zbuluar nga zyrtar të doganës po ashtu të Bogorodicës gjatë kontrollit të automjetit transportues i cili gjithashtu ka pasur targa të Polonisë. Ndryshe para disa ditëve autoritetet e vendit kishin shkatëruar një ekip kriminal prej 6 personave që kishin trafikuar migrant në Hungari dhe Bulgari. E ashtu quajtura rruga e Ballkanit kryesisht lëviz nga Turqia dhe Greqia. Përmes Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë, drejt vendeve europiane që është destinacioni kryesor i migrantëve. Ata ikin nga zhvillimet luftarake dhe jo stabilitet ekonomik në vendet e tyre të origjinës. Për këtë rrugë të rrezikshme trafikantëve u paguajnë shuma të majme të parave, kurse shpeshherë përfundojnë të plagosur, të rrahur, madje edhe të vdekur. Këto ishin lajmet të përgatitura për këtë edicion. Ju falënderit që na ndoqët. Natën e mirë.